Sonte prap do vishem me Mos u zeza. bëj si e fortë. Ama jam e sigurt. Mos u bën si e fortë, Ama jam se e dim që e ka sigurt ko prej Që në mrena. rast se nuk është zarfi i No, zi për no, no, mu, no. Your fake happy Jeta face juaj nuk të vlen me jetë e mu. zezë në Big Your fake Brother happy gjatë face ditëve nuk të vlen. festave. Je ka ko Të prej mrena, për garantuar çfarë e arsye keni. ki çto reagime? Go girl. Hajde. Gjuha e trupit flet shumë. Njerëz falso. Fake. Po, a mund të më thonë që zarf për do të Keksin e ka hangër ai. Çfarë do të thonë hangër keksin? Nuk është shprehje një në Kosovë. Pse? Është shumë mirë. Qysh hangër keks? Keks çka? Biskota. Biskot, po ke biskot, në Po. Eliona, unë e keksin nuk ja ku mua hangër tonit, që po thu keksin tanë Benita unë e jo. Po Ja si ki lidh çdo hangër, sen me baba, Benitën, okej, veç po du me ta këtu se t'ja është fje... Ja ki hongër, T'ja edhe është ti, shri, edhe ti, edhe ai ty, Edhe është është shumë fakt. fjalë e rëndë me thonë e ki hangër Është keksin, veç po fakt. kallzoj këtu të na, Është kështu që fakt. në gjykoj e pak Beni, për të Eli, qatë. Beni, Është Eli. fakt zemra jeme. Please, no, Është fakt. keksin Apo do nuk me ja ku debatu hangër si njeri, kërkojna. Apo do me debatu Me si hangër njeri. keks, Benita E nuk ki ja hangër, kërkojna. Valla ti Veç jo, po të kallzoj. jo njoni, po dy E, po kujtë ta, këtu, se ti Nëse je e kanë ma hangër lehta keksin këtu. tam, Ma kanë e hangër lehta dhe je këtu shumica, për po edhe mua. ti Për me mua. hangër ajo e Beni, ulu veç një veçantja. moment. Ma e lehta Mos Ti e je veçantja, për ti ki me hangër keksin tam. Beni, edhe Ma ti e zgjat lehta që ja je. fusëm në të me ti.